Një 18 vjeçare dhe lidhja e saj dy fisht ishte shkaku për të cilin 26 vjeçari Martin Çeço përfundoi vrarë dhe në fund të rezervuarit të Kolanecit në 16 qershor të këtij viti. 18 vjeçaria Martina Pajullari u arrestua nga policia si bashkëpunëtore në vrasjen e të riut, ngjarje për të cilën më herët u prangosën edhe tre persona të tjerë, me së cilve edhe djali me të cilin ajo kishte lidhje. Një krim pasioni cilësohet vrasja e Çeços dhe ishte Martina që mbrëmjen e 16 qershorit e nxori në prit atë për t'u ekzekutuar nga personi me të cilin ajo kishte një lidhje tjetër, Walter Mollaj, i cili ndodhet pas hekurave bashkë me dy autorët e tjerë. Më herët ka patur edhe një tentativë që të rinë të martoheshin kur familjarët bën edhe një takim për këtë qëllim. Baba i 26 vjeçarit Nevzat Çeço kujton se një telefonat nga një femër e nxori Martinin nga banesa mbrëmjen e 12 qershorit, por nuk arriti të dallojë nëse ishte zëri Martinës. Ai tregon se banon pran rezervuarit, por nuk dëgjoi asnjë zhurmë natën e krimit. Po, ky fliste shpesh të them drejt. Po kjo i bën të gjera kështu. Virsha. Thoshte se duhet me të është mirë, thoshte se bjen umneri, thoshte. E lesin bjesët ma telefon, po në tashi unë gjohë, nuk e di se cila isha, ajo Atina, po dhe për femre ishte. Ajo ka deklaruar që natën që ka ndodhur krimi ka qenë dhe ajo në makinë. Po më prea është a isha në manë mre. Dyhe nga rezervuari, unë sa po kondolova këtë mos që djallit bëta nga rezervuari. A zhurë ma dhe gjë, si ka mosi. A zhë gjë së pashëm, njërë sa vëgdi unë prea është a isha. Për vrasjen e 26 vjeçarit Martin Çeço, trupi të cilit u gjeti pa jetë në rezervuarin e fshatit Kolanec të Malishit, u arrestuan 38 vjeçari Bleti Anxho dhe kushërin Walter dhe Edlir Mollaj, 26 vjeçari u mbyt me litar dhe u hodh në rezervuarin e fshatit.